Kryetari i Degës së Vetëvendosjes në Skënderaj, Hysni Mehani, ka folur në Kosova Live të T7 për incidentin e djeshëm ku pretendoi se kryetari i Skënderajt Sami Lushtaku e ka goditur derisa ky po pinte kafe në një lokal në qendër të qytetit. Kam shku me pi kafe me deputeten Arjeta Fejza dhe me 2 vajza tjera dhe një aktivist. Pra kemi qenë 3 vajza dhe 2 burra në një tavolinë. Kemi qenë duke bashkëbiseduar me Fejzën për platformën qeverisëse e fushatën zgjedhore. Ndërkohë zonja Fejza më tha po e shoh Sami Lushtakun. Unë kam thënë mos bë asnjë reagim dhe se kam kthyer kryet fare nga zoti Lushtaku dhe me që ishim buz rrugës në terrac, kam menduar se ai ka lënë andej për të hyrë në lokal. Dhe duke vazhduar bisedën dhe duke mos e kthyer fare kokën për të pasur ku është ai, veç e kam parë zotin Lushtaku që ka ardhur, më është afruar dhe më ka thënë, "Ke thonë" edhe më ka ra me telefon në kry ku më ka shkaktuar plagën. Pastaj më ka shtyr dhe më ka goditur me diçka të fortë, më ka goditur me karrige, tha Mehani. Ai shtoi se nuk i është kundërpërgjigjur dhunës. Nënkryetari i komunës së Skënderajt, Fadel Nura, tha se ende nuk kanë marrë ftesë zyrtare nga prokuroria për incidentin e djeshëm në Skënderaj, ku mbetën të lënduar kryetari i Degës së Vetëvendosjes Hysni Mehani dhe aktivisti Bahri Zabeli. Këta dy kanë pretenduar se janë sulmuar fizikisht nga Lushtaku. Kjo s'është e vërtetë. Unë deri në ora 4 kam qenë në kontakt me komandantin e policisë dhe i kam shprehur gatishmërinë të përgjigjem intervistës nëse është nevoja. Rastin e kanë marrë nga niveli qendror, nga Prishtina dhe janë në procedurë të intervistimit të një pjesë të dëshmitarëve. Përndryshe ftesë zyrtare edhe në këto momente që po flasim s'kemi si institucion. Jemi duke pritur dhe në momentin që do të kemi ftesë zyrtare, sigurisht që Lushtaku do të përgjigjet siç është përgjigjur gjithmonë, deklaroi Nura. Nura tha se Lushtaku sot ka dalë në punë në komunë. Policia e Kosovës ka dhënë detaje lidhur me incidentin që ndodhi dje në Skënderaj, ku u përfshin kryetari i komunës Sami Lushtaku dhe kryetari i Degës së VV-s atje, Hysni Mehani. Në raport thuhet se policia është njoftuar për rrahje në një lokal dhe si pasojë 2 persona kanë mësuar lëndime trupore dhe janë dërguar për tretman mjekësor. Policia ka thënë se ka arrestuar 2 persona lidhur me rastin dhe se të njëjtit janë dërguar në mbajtje për 48 orë. Pas pranimit të një informate për rrahje në një lokal në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë përkatëse policore. Si pasojë 2 persona kanë mësuar lëndime trupore dhe janë dërguar për tretman mjekësor. Lidhur me rastin janë identifikuar dhe arrestuar 2 të dyshuar meshkuj kosovar, të cilët pas intervistimit me vendim të prokurorit dërgohen në mbajtje për 48 orë. Rasti është në nënhetime, thuhet në raport. Mbrëmja së njëjtës në Skënderaj u shoqërua me zhvillime të shumta pas incidentit ku u përfshin kryetari i komunës Sami Lushtaku dhe kryetari i Degës së LVV-s Hysni Mehani. Pas ngjarjes, prokuroria themelore në Mitrovic njoftoi se 2 persona që janë ndaluar për 48 orë në ndyshimin për veprën penale lëndim i lehtë trupor. Situata u tensionua më tej kur pjesëtarët e njësisë speciale operative të policisë së Kosovës zbretën në Skënderaj dhe qëndruan në qytet deri në orët e hershme të mëngjesit. Prania e tyre nxiti reagime të ashpra nga figurat të PDK-s dhe qytetarë lokal, të cilët kërkuan sqarime për arsye në angazhimit të forcave speciale. Qytetarët fillimisht u grumbulluan para stacionit policor në Skënderaj dhe më pas në qendër të qytetit, ku patën komunikim të drejt me policinë. Ata kërkuan përgjigje lidhur me praninë e njësisë speciale, ndërsa policia deklaroi se bëi fjalë për një plan operativ rutinor. Pas disa orësh tensione dhe grumbullimit të qytetarëve, njësia speciale dhe forca tjera policore u larguan nga Skënderaj në orët e para të mëngjesit, ndërsa qytetarët paralajmëruan reagime të tjera edhe gjatë ditës së sotme. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Bedri Homza, ka reaguar pas zhvillimeve të mbrëmshme në Skënderaj, duke akuzuar qeverinë e Kosovës për presion dhe demonstrim force përmes angazhimit të njësive speciale të policisë së Kosovës në rajonin e Drenicës. Homza tha se mbrëmje janë parë skena as pak të mira, derisa sipas tij policia e Kosovës ka vepruar me urdhër të qeverisë. Mbrëm pam skena as pak të mira ku policia e Kosovës me urdhër të qeverisë dërgoi njësi speciale në Drenicë me prapavija presioni dhe demonstrimi force, deklaroi Homza. Ai bëri thirrje kryeministrit në detyrë Albin Kurtit që të ndalë, siç u shpreh ai, propagandën, gjuhën e urrëties dhe provokimet politike. E porosish kryeministrin në detyrë të ndërpres propagandën, të ndërpres urrëtitjen dhe para së gjithashtë të ndalë menjëherë provokimet dhe keqpërdorimin e shtetit për skenarët e tij partijak, tha kreu i PDK-s. Homza shtoi se sipas tij nuk mund të parandalohet braktisja nga votuesit me skenar të rrezikshëm për çarës. Kreu i LVV-s Albin Kurti në konferencën e sotme për media ka folur edhe për incidentin e ndodhur në Skënderaj, ku ka mbetur i lënduar zëvendës ministri Hysni Mehani. Kurti në konferencën e përbashkët me Marta Kos ka kritikuar prokurorinë dhe policinë si janë vënuar në reagim.
Në lokale në Skënderaj, ku është rrahur e përgjakur Hyslim Mehani, kandidat për deputet, ka kamera dhe ka shumë dëshmitar. Me që mora vesh, 2 veta janë arrestuar. Për përshtypjen time, reagimi policisë dhe prokurorisë është i vënuar. Se di çfarë ka ndodhur pas mesnatës, por e di që reagimi është dashur të jetë më i shpejt. Aktivistët e VV-s për statusa në Facebook janë dënuar me nga 1 vit burgim. Ta shohim tash prokuroria për ata që marrin gotë për gjakin zëvendës ministra, çfarë ndëshkimi do të kërkoj e çfarë dënimi do të jep gjyqësori, ka thënë Kurti. Komisionera për zgjerim me Bashkimit Evropian Marta Kos shfrytëzoi vizitën e saj në Kosovë për të bërthirrje spektrit politik për të dalë nga ngërçi institucional dhe formimi i institucioneve stabile në mënyrë që vendi të ecë drejt BE-s. Thirrja ime e qartë në këtë vizitë është për të gjithë aktorët politik për ta gjetur një mënyrë për ta kthyer stabilitetin institucional, tha Kos në një konferencë së përbashkët për media me kryeministrin e detyrë Albin Kurti. Kos erdhi për herë të parë në Kosovë që nga marrja e postit me 2024. Ajo kishte planifikuar disa herë të vente, por për shkak të zhvillimeve politike në vend e kishte shtyrë vizitën. Por sërish Kos erdhi në kohën kur vendi s'ka kuvend, ndërsa qeveria presidenca janë në detyrë, ndërsa zgjedhjet e jashtëzakonshme do mbahen në qershor. Kos tha se shumë reforma kanë ngecur për shkak të përsëritjes së zgjedhjeve dhe Kosova duhet ta zërhapin pas një viti të humbur në 2025. Ka vdekur Aljosh Gashi, ish ministri i shëndetësisë dhe një herët ndër themeluesit e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Njoftimi është bërë nga familjarët e tij nëpërmjet Facebookut. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka premtuar rritje të shtesave për fëmijë nga 60 deri në 90 euro dhe rritje të mbështetjes për lehona deri në 500 euro në muaj gjatë mandatit të ardhshëm. Në tryezën e organizuar nga Ministria për Punë, Familje dhe Vlerat e Luftës Çlirimtare me shënimin e ditës ndërkombëtare të familjes, Kurti tha se mbi 400.000 fëmijë kanë përfituar nga shtesat për fëmijë, ndërsa mbi 80.000 nëna nga shtesat për lehona. Politika për familjen dhe mirëqenien e saj, kështu mbase do të ishte përshkrimi më i saktë dhe më i shkurtër i qeverisë së në shënimin e ditës ndërkombëtare të familjes, sepse ajo, pra familja, është trajtuar jo si diçka e ndarë dhe jashtë kontekstit zhvillimor, por në tërësinë e politikave sektoriale në kuadër të gjerë të vendimarrjes. Për të zbërthyer këtë më lejoni të përmend disa prej punëve, shumë prej të cilave në sektorë të ndryshëm, por që të gjitha në qendër e kanë familjen, deklaroi Kurti. Ministri në detyrë i punës, familjes dhe vlerave të luftës çlirimtare Andin Hoti tha se familja ka qenë gjithmonë shtylla kryesore e qëndrueshmërisë shoqërore dhe kombëtare në Kosovë. Prokuroria themelore në Prishtinë ka dhënë detaje mbi plagosjen që ndodhi mbrëm në kryeqytet. Prokuroria thotë se u informua nga policia se me datë 14/05/2026 rreth orës 21:40 në rrugën Ali Sokolje në Prishtinë, një presion me inicialet A.V ka mbetur i plagosur si pasojë e plagëve të shkaktuara nga arma e zjarrit. I njëjti është dërguar për trajtim mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës. Aktualisht ai po trajtohet në klinikën intenzive. Po është kryer një intervenim kirurgjik, pacienti po vazhdon të marrë trajtimin mjekësor në njësinë e mjekimit intenziv. Gjendja e përgjithshme e pacientit është e rëndë, ai vazhdon të qëndrojë fjetur me barna, i kyçur për aparatura mjekësore dhe i varur nga aparaturat, ka thënë Shaqiruka, shef i mjekimit intenziv. Prokurori kujdestar ka dalë në vendin e ngjarjes së bashku me policinë e Kosovës, ndërsa me vendim të prokurorit të shtetit është iniciuar rast në drejtim të veprës penale vrasja e rëndë në tentativë. Ka nisur hetimi për rastin e djeshëm në minierën Trepça në Stan Tërg, ku 18 minatorë mbetën të ngujuar për mbi 12 orë në thellësi rreth 800 metra. Policia e Kosovës ka bërë të ditur se është njoftuar prokurori dhe se rasti është nën hetime. 2 ankuesit meshkuj kosovar, një zyrtar dhe drejtori i minierës Trepça kanë raportuar se si pasojë e kaputjes së një kablo të rrufepritësit është shkaktuar një zjarr i cili ka dëmtuar në tërësi një trafo të rrymës duke e lënë pa rrymë minierën. Si pasojë lifti për bartjen e minatorëve ka dalë jashtë funksionimit dhe në minierë kanë mbetur 48 punëtorë. Në vendin e ngjarjes kanë dalë njësitë përkatëse policore, emergjenca dhe zjarrfiksit. Minatorët kanë dalë nga miniera në gjendje të mirë shëndetësore. Lidhur me rastin është njoftuar prokurori. Rasti është në hetime, thuhet në raportin e PK-s. Të gjithë minatorët kanë arritur të dalin nga miniera në gjendje të mirë shëndetësore, disa prej daljeve emergjente.